Fushaka titullohet mbro para të tua siguro të artën të ndë financiare. Fokusi i fushatës këtë vit është mbi sigurin e ndërveprimit financiar në fushën digitale. Pra, ashtu si që kujdesemi që të mbrojmë leke tona në portofol, ashtu duhet kujdesemi që të kemi të njëtë duhet kujdesemi të kemi të njëtë në kujdes edhe në ndërveprimin financiar në ato që ne i quajmë transakcione online apo transakcione virtuale, transakcione digitale. Pra reziku ka te kaluar tashme, nuk ndalemi vetëm të keshi, po shtuar. Pikërisht, përderi sa neve e shtrim aktivitetin ton financiar, ekonomik, monetar, edhe në hapsirat digitale, në hapsirat <coughs> duke bler në internet, duke ndërvepruar me bankën online, duke ndërvepruar me asetet, kriptoasetet, Uh, është e rëndësishme që të regojmë të njëtin kujdes edhe në mardhenjen, në këto lojë mardhenjesh financiare. Pra të ruajmë veten nga mashtrimet financiare. Unë do ndalesh atë të thosha dy drejtime kryesore. E pare punës njëherë në drejtim të më... qëfar konsumojmë, cilat janë këto të themi instrumenta dhe shërbime financiare që ne konsumojmë. Dhe duhet jemi të sigur që këto instrumenta dhe shërbime financiare që konsumojmë, të jenë të sigurta që do thotë të, thot, të jenë të licensuara nga një autoritet, Banka e Shqipëris ose autoritet në bikqyres financiare, të jenë të kontroluara, të reguluara nga këto autoritete dhe gjithashtu dhe të mbikqyrora nga këto autoritete. Këto tre karakteristika garantojnë që po konsumojmë një... Um, të sigurta, po themi. Po, të sigurta. Nga ana tjetër, duhet kemi një kujdes të math në ndërveprimin financiar, ekonomik dhe monetar online në mënyrën se si e shpërndajmë dhe e përdorim informacionin. Me informacion që kuptoj? Të dhenat personale, e, passwordet, numrat e logarive, numrat e kartave të kreditit. Pra duhet të imit kujdeshëm me këj ndajmë këto informacione. Sepse në qofë se nuk kemi të kujdeshëm, lejojmë dikëj që ja japim dikujt ose lejojmë dikujt që të aksesoj këtë informacion, atëherë neve vëmë vetëm në rezik. Vëmë në rezik logaritë bankare, vëmë në rezik kartat që neve e, përdorim, vëmë në rezik produktet që neve duham të blejmë. Të blejmë. Profesor, për të ndalur tek edukimi financiar, në qak kusht e shjemi, po themi dhe sa të nevojshëm janë këto aktivitete që të kryen në mënyrë të vazhdoeshme? Naturisht është shumë pozitive që Banka Shqipëri së organizonë qëto vitë javën e paras, me gjithë po të ndike aktivitetin e Bankës Shqipërisë, që do ditë në fakt bën edukim financiar, shpërndar informacion monetar dhe gjithë gjerat e tjera, dhe naturisht që gjithë do vit ka nga një, një temë më dominusë se sa të tjera, që si që tha dhe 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 tanku, këtë vit ka të bëjmë e sigurinë në digitale ose kibernetike të paras që është një aspekt. Po unë do thore që kur fitet për edukimin financiar, do të kemi parasysh tre aspekte shumë të rëndësishme që gjithë njeri përbalet gjithë gjithë jetës vetë, ndoshta a gjithë të ditë. Në rrath parë është përdorimi i paras si investim ose si financim, e cila kërkonë naturisht një, një kulturë dhe një tërsi, një orishë dhe konceptesh shumë të domozdoshme që ti të apërdorësh më njërë të sukseshme paran si investim ose si financim të ndryshëm. Më lejoni vetëm 30 sekonda të japë një një shëmbull në një disiplin veçan që quhet antropologia monetare dhe antropologia financiare që shpjegon se si popuja po individ të ndryshëm i ka në raportet në raport me, me, paran, me, paran. me paran. Dhe duke biseduar me një profesor që e njifte edhe Shqiprin, më dha një shëmbull shumë dhe më thënë se së qërë mërë e antropologia monetare. Tha, kam bërë gëgja anketa në Shqipëri dhe po thysë shumit, sa thonë, hodhi gjitha të lek, si nuk fitoj ose gjunaft që umbi se kisha hedhur gjitha të lek. Ose thonë, po hedh njerë të lek, se kushe di me ecën biznesi. Pse përdor një termin, po hedh lek dhe nuk përdor një termin po financoj, po investoj, term që e keni. Po kjo nuk, për... Për... kjo nuk ka të bëj me termit, kjo nuk ka të bëj me konceptet dhe mënyrën se si ju e konceptoni biznesin dhe param. E njëta i gjë, edhe me shumë njërës që këshin investuar investime serioze shumë vjeqare, disa miliona, po themi, vjetra miliona lek ose miliona euro, dhe kur i pyestim që qëfar këndër mund të bësh vit, mas vitit parë, mas vitit dytë, mas vitit tretë, si do menagjosh, dominon të përgjigja tu pa tu bë. Pra, koncepti i planit biznesit, koncepti i vlerës në kodë paras, koncepti i rentabilitetit dhe shumë gjera të tjera, mungojnë dhe prandaj dhe gjua bëhet e varfër dhe ti fletë në atë që në themi gjua popullore. Pra, aspekti kërësori i edukimit me paran ka të bëj në radhë parë me mënyrën e përdorimit paras. Po nuk u informove, po nuk u e, nuk more gjithë dje dhe një uritën e vojshme, rezikon që ta përdorë është dhe ajo të të këthejet në një faktor negativ në vënd që tjetë pozitiv. Elementit dyti edukimit dhe përnda i edhe java paras, ka të bëjë mardhenjet me institucionet ku ti lë parat tua ose merë para për vete. Që nga mardhenja me bankat, mardhenja me kredin, mardhenja me kartën, mardhenja me atëmën, mardhenja me portofolin dhe me shumë gjërë tjera. Si në shfarë mënyre ti administronë, parate tua në raport me gjithë këto institucionet tjera. Dhe elementit tretë që është shumë e rëndësishëm, ka të bëj me mënyrën e vlerësimit që ti ke për parat, për mënyrën se si fitohet, për mënyrën se si argjohet, pra në sensin që më rëndënjës ke me konsumin, me kursimet e tua, me mënyrën si e prish, si me ndonjë që mund të fitosh. Për shumë ka një koncept që është edhe dominu sot, parate leta. Më thënë, është ideja që mund të gjesh mënyrën edhe të bësh për njëri pasur. Dhe është bërdi qikën modë kjo, dalin libra pa fundë si të bësh i pasur, dhe ka kryu dhe një loj mentaliteti që e, si të bësh i pasur, ose e kundër nga njëre, edhe pse ke një sasit konsiderushme e parasht, të duket vetja i varfër se e krason me, me element jashtë ashtë këti sistemi. Pra, kur flasim për prijavën e parasht dhe për edukimin financiar dhe edukimin monetar, duhet parë që nga aspekti E, psikologjik, mentaliteti, deri të aspektet formale në lidhe me disa regula, e, disa instituciones që si funksionojë, disa mënyra të përdorimit parave. Dhe përndaj, e, është shumë e nevojshme që kjo javë naturisht është intensive, po kjo është një proces që, që duhet vëzhtë dhe gjatë. Tani, për ta mbyllur, dhe ato që tha Altini, është shumë normale që tani, përveç paras letër që ne, ose paras fjatë, që ne përdorim, të pak të po bëhet shumë e, e përdojsh me paraja elektronike, dhe tani ka dalë dhe paraja digitale që janë kryptomonedat, që janë tre koncepte ndryshme, pa folur për pa pastaj element tjerë që luaj në rëllin e paras, realizojnë pagesa, po nuk janë para, ose nuk kanë gjithë funksionet para e paras. Dhe kuptoni që qështja e, e mardhënjeve të anjë dhe përbadhjeve me gjithë të forma, rritë shumë riskun që të, të, të shpërdorosh, Ti humbë është bje shviktime e gabimeve, e mashtrimeve, si që është dhe anë atjetër që po ke informacionin dhe kulturën e dur, mund t'i përdorë shumë mirë dhe t'kesh gjithë përfitimet maksimale nga disponibilitet dhe përdorimi parave.